E i për mund të ndërprej sa i fan mini, për shka këshitjeve të dopta, në vend të kësaj mund të ofrohet një modeli ri, ekranet e shumicës dhe telefonat celular janë shumë të mëdhenj, për dëruesit të donin pajisje në të vogla që të përshtaten më mirë në gjepat e tyre, por shifrat të shitjeve për iPhone mini japin një pamje të ndryshme. Vitin e kaluar ka pasur spekulime të përsëritura se iPhone mini është në prag të zhdukjes. Shifrat të shitjeve janë thjesht shumë të ulta. Tashmë janë publikuar shifrat të shitjeve të iPhone mini nga Kina. Ajo tregon se iPhone 13 mini përbën vetëm 5% të gjitha shitjeve të iPhone, iPhone 13 Pro përbën 21% dhe iPhone 13 Pro Max 23%. Pjesa më e madhe në shitjet e iPhone-ve shkon për iPhone 13 dhe 51%, duke pasur parasysh kërkesën e dobët e iPhone mini, tani ka zëra për fundin e iPhone-it të vogël. Sipas kësaj, nuk mund të ketë më iPhone 14 mini në linjën e vitit 2022, siç kanë sugjeruar disa zbulues.